Edi Rama ka ironizuar keq Raimonda Bulkun. Kryeministri Edi Rama nuk e ka përmbajtur ironin ndaj aktores së njohur dhe ish deputetes së Demokratëve Raimonda Bulku. Gjatë fjalës së tij ai përmendi Bulkun duke ju referuar një deklaratë të saj disa vite më parë në një konferencë për shtyp. Kundër të tjera theksoi se atij kishte ardhur fundi duke numëruar tik-tak, tik-tak. Me të marrë fjalën Rama tha: "Ishte një deputete këtu që numëronte tik-tak, tik-tak. Ku është ajo tani? Kështu që lul mos më numëron mbrapsht." Se në fakt ty të vjen fundi, ka thënë ai.